Ka nisur nga njësia administrative e gurit të zi të marjet nisma e bashkisë së Shkodrës për pajisin me sinjalistik horizontale dhe vertikale të rrugve pranë shkollave. Ndërhyrje ishte këthyre në domosdoshmëri për shkak të reziku që paraqitej për nxënësit e shkollave, por edhe komunitetin e zonës. Disa herë shqetësimi për mungesën e sinjalistikës është ngritur në media, por ai është kaluar në heshtje. Konkretisht, kemi bërë vizimin në fshatin Rrenc, pranë shkollës, si horizontal edhe vertikal, sinjalistikën, po vazhdojmë me vizimin në vijat e bardha në fshatin Gurizi, tek gjimnazi. Kjo është një pikë shumë problematike, pasi orari ardhjes në shkollë dhe orari daljes nga mësimi krijon një konfuzion në vizjen e nxënësave dhe të mjeteve në këtë fshat. Gjithashtu, nga Gurizi do të shkojmë në fshatin Juban, pasi edhe aty shkolla, domethënë, kryqëzohet me rrugën nacionale Shkodër-Mjet. Paralelisht ka filluar puna dhe për riparimin e sistemit të ndryqimit publik në rrugët që lidhen me fshatrat e kësaj njësie administrative. Kena bërë të mundur riparimin, rekonstruksionin e rrjetit të ndryqimit rrugor në fshatin Vokatani, cili prej 4 vitesh nuk është ndezur. Gjithashtu kemi bërë në hyri në fshatin Kuq, në fshatin Juban, dhe brenda kësa jave do të përfundojnë edhe rekonstruksioni tërësor në fshatin Gurizi, pasi këtu mungesat në rrjetin e ndryqimit rrugor janë të shumta, sepse mungon edhe kabli, nuk ka thjesht dëmtime në ndryqësa në dhampa, por ka edhe mungesa në kabli e tjerë. Megjithëse rruga po pajiset me sinjalistik, drejtuesit vendor kërkojnë edhe bashkëpunimin e drejtuesve të mjeteve që të jenë më të kujdesshëm në zbatimin e rregullave të qarkullimit rrugor, si dhe në ruajtjen e infrastrukturës.